Përshëndetje. Sot në lëndën e historisë do të mësojmë për kolonitë greke në Mesdhe dhe në Iliri. Në këtë njësi mësimore do të mësoni për shkaqet e fillimit dhe të forcimit të kolonive greke, si dhe për përhapjen e tyre. Kolonitë kryesore që u krijuan, organizimin dhe raportet e tyre me popullsinë vendase, rëndësinë e themelimit të këtyre kolonive në territorin e Ilirisë, si dhe raportet e kolonive me popullsinë Ilire. Polisët më të njohura në Greqi. Nga viti 750 para Krishtit, qytet-shteti ishte njësia themelore politike në Greqinë e lashtë. Një polis ishte i përbër nga një qytet dhe fshatrat për rreth. Polisët më të njohura në Greqi ishin Athina, Sparta, Teba, Mileti, Korinti. Në fotografin që po e shihni ju tani në ekranin tuaj, e kemi një polis në Greqinë e lashtë, si dukej, kishte akropolin me fshatrat për rreth, murin rrethues dhe portin. Shkaqet të themelimit të kolonive greke. Më së shumti kolonitë greke u krijuan për shkaqe ekonomike. Tokat greke nuk ishin të pasura me minerale dhe nuk ishin shumë pjellore. Shkak tjetër ishin edhe luftrat e brendshme për pushtet. Ata që humbnin luftën, detyroheshin të largoheshin nga vendi tyre. Ndaj, grekët i themeluan kolonitë e tyre në përvende që sillnin të mira materiale për grekët. Në fotografi që ju po e shihni në ekranin tuaj, me ngjyrë të kuqe janë paraqitur vendet të cilat kanë qenë të kolonizuara nga kolonët grek, pra me ngjyrë të kuqe përgjatë brigjeve të detit Mesdhe, të detit të Zi, detit e Gjej, detit Jon dhe detit Adriatik. Themelimi i kolonive greke. Më shumë se 30 qytet-shtete greke kishin koloni të shumëfishta. Qyteti Miletit themeloi koloni që shtriheshin përgjatë brigjeve të detit Mesdhe, që nga brigjet e detit të Zi dhe Anadolit në lindje, në bregun jugor të gadishullit Iberik në Perëndim, si dhe disa koloni në bregun Libian të Afrikës Veriore. Në gadishullin Apenin, grekët kishin themeluar aq shumë koloni sa që quajtën Greqia e Madhe. Grekët themeluan dy lloje kolonish. Apoikia ishte një qytet-shtet i vetëm, Emporium ishte një koloni tregtare greke. Metropol quhej qyteti që e themelon të kolonin në vendin e kolonizuar. Kolonit greke në territorin e Ilirëve. Kolonit më të hershme në Iliri u formuan në tokat e Ilirisë së jugut. Këto zona kishin marrëdhënie tregtare me vende të Greqisë që nga epoka kreto-mikenase. Kolonia më e hershme u vendos në vitin 737 para Krishtit, në ishullin e Korkyrës. Nga Korkyra erdhën kolon edhe në Dyra, Apolloni, Butrint, Orik e tjerë. Pas dy shekuish, kolonizuesit Helen u vendosën në ishujt e Ilirisë së Veriut, ku themeluan Farin, Isën dhe Korkyrën e Zeisë. Përveç marrëdhënieve tregtare, vëmendja e kolonizuesve u përqendrua në pasuritë minerale të Ilirisë. Pati një interesim të madh për argjendin Dardan. Ai eksportohej kryesisht në formën e monedhave, të cilat u përdorën gjërsisht në krahinat e afërta e të largëta. Detyr. Hulumtoni në internet dhe përgjigjuni pyetjeve. Kur filloi kolonizimi grek në brigjet e Ilirisë? Kur arritën kolonët grek në Dyra? Dhe kur arritën kolonët grek në Apolloni? Faleminderit për vëmendje. Miru pafshim.